Përshëndetje. Duke u kthyer nga Berlini, dua t'ju informoj se takimi me kancelaren ishte realisht pozitiv. Jo sepse kjo fjalë duhet thënë në këtë rast, por sepse qoftë në temën që ishte edhe shtysa ime kryesore për të kërkuar kancelares këtë takim, pra rindërtimi pas katastrofës 26 nëntorit. Qoftë në temën e integrimit evropian, në funksion të çeljes së negociatave që kancelaria e diskutoi gjërësisht me mua, dhe qoftë në temën e saj të preferuar, bashkëpunimi dhe integrimi rajonal në kuadrin e përgjithshëm të krijuar nga procesi i Berlinit, takimi ishte shumë domethënës. Atëherë pse? Spari, sepse lidhur me rindërtimin. Kancelaria u shpreh se Gjermania do të marrë patjetër përsipër pjesën që i takon, qoftë për konferencën e donatorëve dhe qoftë për më tutje. Sepse e dim fare mirë se konferenca do të ndihmojë, por natyrisht që nuk do të përmbush të tërë nevojën për të financuar rindërtimin, pasi kjo nuk është as objektivisht, me thënë drejtën, e mundur. Por, jo vetëm kaq, kancelaria u informua për të gjitha kontaktet e mia me vendet e tjera, më dha disa këshilla shumë të vlefshme dhe u angazhua për të bërë edhe ajo të sajën që konferenca të jetë një sukses. Nga ana tjetër, duke qënë një person shumë i dhënë, madje unë them si askush që unë kam njohur ndaj statistikave dhe shifrave, kancelaria mori çdo detaj mbi planin ton të financimit të brendshëm të rindërtimit, si dhe dëgjoi me shumë vëmendje idetë që ne po përpunojmë gjatë kësaj periudhe për t'i lançuar si masa shtesë financimi pas konferencës së donatorëve, kur do të kemi edhe një pasqyrë të qartë. U shpreh pozitive për këtë ide dhe na dha disa sugjerime shumë të dobishme, duke na ofruar edhe një ndihmë teknike për strukturimin e tyre. Së dyti, lidhur me integrimin evropian, kancelaria jo vetëm e rikonfirmoi pozicionin e saj të fundvitit të shkuar, por edhe më konfirmoi se Gjermania do të përpiqet për hapjen e negociatave në muajin mars, gjë që e dëgjuat e tha edhe në konferencë për shtyp, qoftë me Shqipërinë dhe qoftë me Maqedoninë e Veriut, natyrisht. Ajo shpjegoi qartë se kjo nuk është as pak e pamundur, por njëkohësisht nuk mund të konsiderohet asdiçka e lehtë përderisa debati i brendshëm për metodologjinë e re nuk ka përfunduar ende, dhe njëkohësisht duhet punuar deri në ditën e fundit për të mos ulur ritmin e punës me reformat dhe për të vazhduar të japim rezultate domethënëse. Për kancelarën e reforma në drejtësi, vijimi i pastrimit të drejtësisë nga të korruptuarit përmes vettingut dhe sfundi edhe krijimi i spakut janë rezultate shumë kuptimplota që japin shpresë dhe siguri për të nesërmen e pushtetit gjyqësor në Shqipëri. Por, po ashtu, ajo u shpreh shumë pozitivisht për ligjin special kundër krimit të organizuar dhe amendamentet speciale anti-KÇK, që do të hynë në fuqi në ditët e ardhshme, pas konsultimeve përfundimtare me ekspertët ndërkombëtar.
lidhur me temën e rajonit, kancelaria e përsëriti, qëndrimin e saj në mbështetje të nismës son për Schengenin rajonal. Dhe u interesua në detaje për ecurin dhe për kundështit ndaj kësaj nisme, duke referuar hapave më të fundit mes Beogradit dhe Prishtinës për linjën ajrore dhe atë hekurdhore, ishim plotësisht të imëndje se të dyja këto rezultate duhet të shërbejnë të gjithve për të kuptuar se fryma e procesit të Berlinit dhe hedhja e hapave konkret në përkthimin e kësaj fryme në vendime të përbashkëta të të gjitha vendeve për lehtësimin e lirisë së lëvizjes së njerëzve, mallrave, shërbimeve dhe kapitaleve në rajonin ton janë rruga e vetme dhe e dur drejt ardhmes evropiane dhe rritjes së mëtejshme të mirëqenies në të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Bashkimi Evropian dhe Komisioni Evropian do ta mbështesin edhe konkretisht nga pikpamja financiare këtë bashkëpunim rajonal, çka e dëgjuam edhe nga presidenti i Këshillit të Evropian Charles Michel para vetëm 3 ditëve në Tiranë. Dhe së fundi fare, duke qënë se shumë miq këtu në këtë faqe më kërkuan me insistim të ngreme kancelaren çështjen e njohjes patentave të drejtimit të automjeteve në Gjermani, dua t'ju jap lajmin besoj të mirë se në shkurt vjen në Tiranë një ekip i Ministrisë Transporteve të Gjermanisë për të bërë një raport për Berlinin zyrtar lidhur me pikërisht këtë proces dhe këtë kërkesë. Kjo është një kërkesë në fakt e kahershme dhe Shqipëria e ka bërë prej kohësh disa herë, por duke qenë se mikun në Berlin e kemi më të fortë se kur, unë kam besim që këti halli të shqiptarëve në Gjermani po i vjen fundi. Ju përshëndes që të gjithëve nga Berlini përpara sa të nisemi për në Tiranë dhe keni besim se askush asnjëherë nuk do të jetë vetëm në hallin e tij. Duke nisur nga ata ndër ne që kanë edhe sot për sot hallin më të madh atë të kthimit në shtëpi pas tërmetit. Mirëpafshim.